Koene тубера, коене геймера, ми сарат на Gamecast TV, unë jo meci, jena qëtu në aeroportin e dytë, me thonë, këtu në Los Santos, nelt, po sot, qka është sistemi këtu? Kena thonë se dona me provu atë BMW-n pak, po që e provojmë po në ketë mënyrë, që avju belqen BMW-ja, veç që një qëtu nelt, diçka. Që një që të nëllë diqka. Si që shtash dje në atë video, kur e grojmë këtë BMW, qërën i veç që të sandë. Tash më borë nuk do më rutullu, ma mirë është, po kur hisha në këthes, pa borë kjo u rutulloj, kjo që me jere po qohet për rutullohet, nuk di që ish puna këti kjerit, po veç, po më pelqenë mranda, edhe që kanë bo original që BMW po nuk po shirt mirë tash nështë edhe puna kohës po e kanë bo 320-in shumë perfekt halal i kohë të tina që e ka bo veç këshirë një qëtu kjo mega ramp është rampa e drejtë të poshte nuk mundëm na mungjit normal me to po na dona që dhe i qëtu nuk mundëm na ma shumë nga dona prej në eltit edhe mulshu me 2-3 kjere sot kjo ram pa ere po shkojmë në elt kështu ka do vale po menoj pak ma shpejt edhe e mosim so është e modhe që kjo veç mos të ngullim qërëni ku adë ma në elt qështu që ka dole dona me hyp ku Veç, unë e zdi që shkeri që shko me prejkë që tu kur është kjo kështu. Oh, që e kalumë. Hatë mirë, se hypem. Ma në fund, hypem diqish. E, tash... Pe marim qatë BMW dhe pe testojmë të poshte. Vehicle options, vehicle spawner, save it, dhe... BMW-n. Tash BMW do na me kështë qka din ti. Kuku. Unë zdi që është duhet më lëshu qëtu. Mas pari se kjo është drejt të poshtë. Hale, poprovim këtu. Oh. Kuku, shumë zërë. Ky me prekset. Kuku. Oh my god. A do na me kërsit na. Zdi që Trump që apo mendojnë ta edhe që shë kanë mendu me bo ik mëre edhe njëra po shkojmë në elë zakonisht dëna me provu krejt kjere deri së sja pështetim që tu që gumat edhe me këshyrë sa po shkojmë nërë ale ka dole kështu po provojmë kështu se ndryshë zbën pak parë unë gutëm ale ka dole ale Qashtu. Ajde tash. Ej, po s'ka shansa kjo me prek qëto. Kuku. Oho. Qfar gazi. Po s'pos. As kamerën s'muj me ndruje. Kuku. Kuu. Qfar këcimi. As kamerën s'po isha me ndru kohë, ka du me këcy kuj tash. Me qëtë BMW. Kuk. Edhe e përfundum. Te që kjo shpia qëtu. Tash dana me provu na me fiq. Qa bot. Edhe sa mundu me shku me fiq. Që një njeri që ty të nejt. Me pulla të i rujt. Mësë është ma mirë me hek bore në mërë vlo. Si që shpo ma qëtë. Grafiken, po provoj me fiqe njëre. Fiqe. Oh, fiqe nëzivi. Ate, ka dole edhe ti dush. Pa më do kur jom të ullëshu të poshtë, s'ko shansë. Më ndryshu kamerën një. Ate, fiqe.
Мозг да што? Мозг да што? А да што ја нук да што е? Ча поменонију? Да што е суксуј? Ох! Мафича да што е? А мудот мудри ту? Ја! Ја! Да што му? Понад од ме пробува за нјера. Повеќе ча да не ме бона. Кафича се дин сна му да ме флитуру. Ше што ча пошкојим те најаште? Пе море ме да нјера не фич. А с парашитет смудаш мечел. Се кури час че то чилцат ме флютру. Осе чица чуждут ме тон. Кво шташ? Vehicle spawner, vehicle. Save it. Фича. Еле нјера ме фич. Мос му дрзоташ фичензи. БВ-а не јаро удрзу, дуйте на рък-трай. Ајде, кадоли. Мо! Ајде. Мос му дрзо. Јо рекверц? Че рекверца кашкан фича? Ох! Мо! Мо фич! Чап мен до ниу ме провуна. Еле не јаро ме фич. Мос му ишим, пе морим Аудин. Чвар рампе е. Ча мен дони ум на ме прову, таш фичен. Амо ни систем тијета чур ми пуца са гам шеин хеч. Чоре, по ме буст. Те не ете му джита. Амо унде му джит те не ете. Ча још, тајм оптинс. Што, тре са оти, боне, што, так. Миро. Уикал оптинс. Vehicle spawner. Save it. Фича. Мир. Помбим таш бусти му. Коре морим таш бустин. Дона ме кшира мунот фича. Мунджитите на елте. Хавај, не. Баче смудаш. Па пик проблеми од унжит. Ха, укси. Па чек јоп, улјуп. Спобон, фичо как флеет. Фруете на елте. Футурој фича! Бјер мир. Бо, а јак што? Кух, все ока на клетке, офич мога. Кух, чеш кај бонем бромбас фича се. Охо, таш плет на тиневе. Те не елте, еле паун доль, ком е фруј буст. Паун доль. Еле че ја се што... По напад... Регулу нијарен ук нисем, е тимна се, женао шта ја. Ајде. До нам е шкук што те нете, дери са с нолет. Сит нолет, е фруим бус. Е ја, покле. Куху, фича. Рец па пробојме голфкатрш. Голфкатрш. Аде голф парамен, доја да ме фруј бусте поште. Куку. Чка бот. Ајде. Ча, што зема? Шкум. Униз голф катежи. Ча, бо умрло. Ча, што голф катеж? Бјер мир. Удри ту. Удри ту. Калцоп не ме фруј буста, мос ме фруј. Кај фруј буст, аааа! Кучка и боди бусти! Бусти ка не јаре дештон. Кучка и бона е! Е штипа, муш ме дај по... Иња котр. Иња, ето шкој не. Ча ме мор таш, ча ме мор. Vehicle spawner. А
me mora tini zečina, zeton, zeton, zeton. Ajde, Zeki, gdje ni već od Zoe. Kad dole, Zeki, kad dole. No, dot me štip, kurži još ić. Pustim, Zeki ni pojede vet. Mo, Zeki, mo sam dešto. Dešto jele Zeki, dešto jele Zeki. Čapo moram taš mora, čapo me noniju me morna. A me mora... Uvijek loptio sam uvijek spomenu. Poprovoj me da njere me... Audi. Ajde Audi imo su drzove. Ej, već BMW jak cej. Audi imo su drzove ta što je, ali unut me i Audi, ja ću se unut zdi. Smunut me i. Pa ndo me mora far kamion i nuk mund me isu, hajde. Če če? Hajde, Audi. Hajde. Hajde, drejt je turo. Drejt je turo. Kce je Audija? Na dot me dru kameren če što če se slobon druše. Co, a da na me kaprcuj, a ti špinče je kena kaprcuj me... Me BMW. Hajde. O, BMW ja kak cuj šuma, šume. Prijet. BMW ja na tkodr kak cuj, na to dvoglinč cuj. O. Ad poprvoj me Audi muđite nelte. Kaj dole Audi, kaj dole, mosu, mosu drzo. Hu. Džampe. Če ima šum kena ksupi, ti džampe dvogel se prirompe. Miro, Miro. Miro, mosu rotilo. Čeka men da nju, me frujna bust ne pr, deti šta. A šarojim, nuj, a nuk šarojim. Ma spore, dona me, Bori Pejr. Edhe po shkojmë të nejte. Fiqa u kthejke e kini po edhe vetë, po kjo tash a kthejt as kthejt zdi. Oh my god! Qa ka mor? A dhe mor mo kuuu! Wow! Sa na vjen me ratash na. Që para më do me të shufar aeroplani kështu. Mero. Ku do na mero tash? Ku? Bjerë drejt kështu, ndrytohu. Qere ron pa. Ku qëfar, qa kena boj? Bravo. Tash mund dhe me provu në i kjer tjetër. Se eksplodojm što, ne se eksplodojm, se eksplodojm. Që shu preshe, hajtë po dolim, për probojm një kjer tjetër, po shkojm ne. Qa me marrë tashna, jaronat e mi, qëvar kjeri me marrë, cëllën se kena provu që e kena. BMW, Fiqa, Porsche-a, Porsche, Porsche. Aha, Porsche, Porsche. A që to kjere që ngrejt me të mamta, Hajde. Hajde po shembës na deshto tash. Që a shto. Mos na deshto. Ndohke deshtoj ki. Deshtoj. Që su të e prek, prekje. Ja nuk deshtoj valo. E dritum. E dritum. Por shen. Qa jo shto. Qfar këcimi do mu bo? Wow! Be, po pse BMW-ja ka këcuj ma shumë të ja futa bus të nakon pas BMW-ja jo? Se mi ja pa fut bus qëre? Qështu në fund mabit mundë me dalë, të flyturu me bus. A më pet kapak kapak se me bu me fruj shumë. Në rutullohet kjeri qërë qërë. Kjeri flyturus. Porsche-a fytruse.
Ku do namerotash? Më zë namerot të far... Balene? Ku... U largu kjo? Ku... Që jena hi nuj dika? Mos përna hanë t'i qka qëtu? Së ba mirë mu këthuj na që ti të vendi? Qërësia shumë i madhe. Ha? Që se ka... Që ti unë betë, se ka sharon mu e? Ku ku që ka në këtë zonë? Se ka sharon mu? Jetë më shkojmë na të vendi atje shprej. Se... Po në handë diqka. O, edhe përsheja full uj. Nuk bërë me... Qyqe? Amo nuk po punon veç me bust punon e. Qërëni? Veç me bust të ka punon. Edhe pse... Që kjo në gjyra ju ka ndru që sej përsheja sa... O, kanan të shkon koha, qka puna vlo. Jo. A po shkojmë tja bojmë na... Një repair që sej përshes. Ta shbon edhe përshkojmë një gjant me përshet e nelte. Ja, s'po bëj ka përsheja. Ku... Dalë që të ti? Kujp nel. Përshkojmë nel. E, aeroplani! Myjë për aeroplanit përmbi. To do na me bo. A mundë mëre, edhe qka do të ndodhë. Hajde, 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 aeroplan. Hajde. Hajde, qajo. Qajo është, mosëm dështo. Mosëm dështo se veç... Misioni i pa mundur është kjo. Ku... Pia from... Aaaa! Sko shonësë... Oshtë të livrit... Shumë shpejt... A, se kopi... Ku... Ko shonës, ej, ku i në shkuna e ashtë mua për dika. O ka në frynë, era. Ku sa zare, ej, kjo është misioni i pa mundur. Po veç me mujtë njëre me qilune. O ka në frynë mëre këtona. Altash. E, s'po mujtë mja i mëre që si. Aeroplanit rë. A, jahina. Misioni i pa mundur kja kjo. Ta shdo na me bo ndeshje me aeroplana. Po kjo u shduk kjo aeroplan. U shduk. U shduk se mos është trekon që i Bermude që tu për fundin eve. Që u shduk kjo aeroplan. Tash zemër. Tash shpirt. Tash shpirt. Ma bre. Po ma bre... U drejtu! U drejtu! U drejtu! U kry! U kry kjo! Bravo! A pshe, kur provo njeri e bonat cen? Ku? A thua ku me këcy kjo? Edhe sa? Bravo! Bravo! Ku? Ta është dhja për mbar, a o i këthim mbra pa, a o i këthim kështu kjo. Mbra pështës. Po provojme edhe njerën me autobus. Po autobus s'ka shansë me i këtu. Kuku, zbën me i këtu. Pse zbën me i t'i shtu? Lëshëm? Lëshëm se po du mu gjujt pineltit. Pse zbën me i
Po të me hi, pse e ki bo ti që shtu që të mapë, del pishtujt, del mere një kjerë tjetër, se së ka dhvim kjoj autobus i sen, vej ka optis, vej ka së pomurur, se i vetë, qa kena tjetër? Ghost Rider. Flaka, hajde tash, mos dështo. Qo bo më vlo, dështoj. Adel show, bro. Ghost Rider. Mos, qko ka bo të mërë? Rikverc, për para, në bas. Ja, Ghost Rider, ja. Së kam pelqen që kjo që shki kësuj. Këtë në bas. Nelë, shkojmë nelë. Nelë, po shkojmë. Njere, edhe që e blind. Ti na vynë. I rond, je veç, s'kem që ka me të bo. Veç edhe me që të kjerë. Zërtarën e kem halo që tu. Na të në provu edhe me që ta. Ju, mos haroni me të shu komente që ty. Shkru një ka një. Me qëfar kjeri dëni me provu ju. Qëtë. Veç më zdeshto. E kom një farë bindje se s'kom me dështu që kjo. Ne, mërë vla. Bindja jeme dhe këtona që ashtu. Nuk u dzemi prek bëst. Automatikisht më rëtullon. Qëtë. Këtona, që ashtu. Keqe zbon kamera kështu. Me qitë për para, ha, dhe këcej kjo. U, që ka fluturu, e. E, ka kalu kodrën e parë? Ja. Bravo. U, ka pësy, kogja ka pësy. Mirë dita, erda me pikafe, mosën vetë pse jo marrë dhe qysh jo marrë për jojrit, për i neltit. Mosë tutë, qyqeni. Qyqeni. O ik. Du me të shkelë se s'kom armë. Etaj, qeni. Qen, ku e ki gazdën? Ku o gazdëna? Qa është? Ndyq. Qëre, a ti pëse e ku më shkelë se u konë në market. Edhe ka ble sender edhe pëse ka vjetë që të këllicën. Shokë më në rrani, s'u ka pëllqy që ke video, mësërëm bëshe, like, comment, edhe shim video nashme.